Do t'ju jap një informacion paraprak. Tani ndoshta nuk jemi në atë kushtet kështu në zyra në gjëra, po neve nuk është se na intereson shumë, i bëjmë videot aty ku duam, aty ku gjendemi kështu live fare. Nuk kemi nevojë të sillemi ata që si jemi. Gjithsesi, ajo që dua t'ju them unë, e dini juve se kush përflitet që mund të jetë mund të jenë opinionistët e Prime-it të Big Brother VIP Albania 5. No, sta aspettando. Ok. Se ma prishi videon ky qypi këtu. Edhe e dini ju se kush mund të jenë opinionistët në Big Brother VIP Albania 5, në Prime, le të themi. Tani, e dim që të gjithë që nuk ka lezet, për shembull, gjithë ai format nuk ka lezet pa Arbër Hajdarin si mashkull, okay? Nga gjinia mashkullore do të jetë Arbër Hajdari. Do të jetë. Domethënë, sipas informacionit, po unë pati gënjyer mua Gjidi, e keni ngrënë dhe ju gënjeshtrën. Por nuk ka lezet pa Arbër Hajdari, normale dhe besoj se duhet të jetë, do jetë, duhet të jetë patjetër. Ndërsa ajo femër që flitet për që të jetë është përfolur Sara Gjordeni për të qenë opinioniste, gjë që mua personalisht nuk është se më pëlqen shumë me thënë të drejtën, ndërsa ajo që po përflitet më së tepërmi tani këto kohët e fundit, këto 2-3 ditët e fundit, le të themi, 2-3 ditë para se të filloj Prime-i, është Monika. Do thonë juve kush Monika, Andrea? Nuk është Lubonja? Monika Kryemadhi. Kështu ka thënë, kështu kam dëgjuar. Unë të kërkoj ndjes Monika, në qoftë se dëgjon këtë video, por nuk është se ma dha mu truri e po e them në tënd, kështu më thanë, kështu po them, më the të thash llafe grash. Gjithsesi, është duket interesante, duket interesante të dëgjosh komentet, domethënë opinionin nga Monika. Ka eksperiencë sa të duash televizive, ka një bagazh plot për të folur, por nuk e di se sa e aftë do të jetë kundrejt situatave të një reality show, se ka qenë oratore, ka komentuar e të gjitha me radhë, ka folur shumë nëpër podiume, nëpër parlamente, gjithë, po ndërsa reality show është ndryshe nga ajo e politikës. Nëse, ngelet për të parë, kjo ngelet për të parë, se sa e vërtet është, është që ta shikojmë, të shikojmë të shtunën. Unë mezi po e pres, edhe kasti është goxha i bukur, më pëlqen dhe ata, domethënë besoj se i keni parë ato që kam nxjerr emrat që mund të jenë. Kështu që në qoftë se nuk i keni parë emrat, e keni me foto këtu, në vend të Landit të West Side Family është Miri. Kështu që të tjerët që përfliten janë këta që ju shikoni te kjo foto këtu. Nëse me emra nuk ja u di, vetëm me foto më kanë çuar, kështu. Di Landin, këtë Kiçon, Bajamen. Kush është tjetra këtu? E janë ca, se ashtu ja. Ngelet për të parë, më shumë kurioz jam për nëse do të jetë apo jo Monika, po do të më pëlqente po të ishte. Nuk e di pse parandjej që do ta kem si një burim për të komentuar Biku. Dhe pse Biku është i gjithi burim për të komentuar. Hajde, ciao. Dale. Se harrova.